Pa te e kanë marrë kot me të keqen unë tyja. Nuk ti që e unë për 20 vjeqare, unë nuk di gje. Unë jam vetëm këtu fare, unë jam vetëm për vetëm këtu, ja, s'ka muna. Na jo janë. Po qysh është puna, edhe unë tashi unë s'di gje, mua më kanë marrë burrin dje, e mori policia, qa kanë mbjell njëzit ande lartë drogë, ma mori në futën brenda. Ta shihet se kjo është puna, se kjo është atek. Unë nuk e di, thash, unë kanë ardhu, kanë gjetur drogën, e kanë gjetur amina për ullin të andeja, ja kanë edhe burri tim. Unë nuk di gjeme me me të keqen, se kjo është ma kanë marrë atë burë, por ripet, por rëptojet në punën e tia, e mbjell tjetë, ja e tjetë i kotë. Gracias.